Një nga herët shkon e burrera, pasi e takon namën e ti, i
לשפוך בינה אנו כאן פה המאבסי מוחמד עליה סלאם. סנו מריש בסי מוחמד, דוקטור שטר, נשתים דלות מודוש. נון הייתי, וכסדוקת אלה ג'ירי השפטרור אל סלאם וקצ'ין אמיר, אשם פרופטר מוחמד עליה סלאם, אשם קיץ. אבו הורי רבי אללה ותארי עמד מוזלת שתקנה שבתו, מרזית את יש מסת. Njëherë shkoj të pejgamberi Muhammed a.s. dhe i thotë, o pejgamberi Allahu Mëshirueshëm, të lutem lutje Allahu Mëshirueshëm për nanën time që ta drejtoj Allahu Mëshirueshëm. Sepse shkova sot ke shtëpia dhe e ftova që të besoj në ty, mirë po jo vetëm që nuk besoj, po të kasha rand, lutje Allahu Mëshirueshëm ta drejtoj nanën time. Ajo që vrim këtu, këtë dialog me se Hurejrës edhe pejgamberit a.s. është jo thjesht fakti se nana e Hurejrës kishte shah pejgamberin Muhammed a.s. Ajo që e shqetëson të më tepër e Hurejrën ishte frika se mos nëna e ti do vdes pa iman, pa besim, edhe Zotë në rrëshkën zjanë e gjëhnimit. Litutja po e para a nuk e ka shqetësu, jo e para e ka shqetësu shumë. Mirë po, nuk ishte hera e parë që shahe pejgamberi Muhammed a.s. Sepse qifutët Medine vazhdimisht i bënin komplote pejgamberi dhe mundoheshin me e përdhosë figurën e pejgamberi Muhammed a.s. Shkaku i dytë, ose çështja e dytë, është se Ebu Hurejra e ditë metodologjinë e pejgamberi Muhammed a.s. Ditë tolerancën e ti, falin e ti, fakti që pejgamberi s.a.s. nuk u kushtonë të shumë rëndësi këtyre gjonave, dhe ditë se pejgamberi s.a.s. i intereson më tepër është do që tjetër, drejtimi njëzë në rrugë me Zotin. Gjithashtu e dikte se pejgamberi s.a.s. ku ishte në betejë në Uhudit, parë që i cilë qafë t'yre, i qafë koka, i cilë dy dhëmbë dhe t'jizë, në parë. Kur i thamë pejgamberi s.a.s. ku pejgamberi a nuk po i mankon, politeistër, betejë në Uhudit, tha nuk jam dërgu mankus, po Allah e më dhushë fale poplin tim sa ata nuk dinë. Edhe si që pejgamberi a.s. gre dur, i lutët Allah të mëllushëm për të drejtu nanën e Burrejra, s'pa më shisa jo e kështë në sharanë. E Burrejra dhe të disi që të cunë nga shpia për nga sëllëm dhe shkot të këshpia e nanës të i. Por ta kujtu edhe njerë që për nga sëllëm është lutë për ty, pra ndaj se me ta përgjigju se lutët për nga sëllëm. Kër shko këshpia të roketën dirë, nuk i hapet dira, troket herën e parë, herën e dirë. Të tretën, dhe gjërë me stilin nga mbetën, ku i thotë prit ca. Prej dhe Hurejra, ku i hapë dhe nëna e ti, ishte lajsh të pastru, edhe thotë lejre i Allah më kamë të mesin në bërë. Pra pëllet muslimane, nuk ka zëtë dhe që Allah më mëshu, nëse Muhammedi është dove në mëreti. Dhe përmendu me një histori tjetër shkur, pasë të themi të këboshti të mëstorë, zëtë në dhe kërëllë në hepë suksesi që Allah në kuadrët në mundëve që kemi. Transmetohet se një nga sahabët e pejgamberit s.a.s. ishte trektar, trektar i madh. Një prej udhëtimeve të ti merë kuajt e ti me temi apo të vetë e ti, i ngarkon me madh dhe merë rrugën për trekti. Në një vend të vështirë i del në kusar për para, aty ku nuk ishte njerëz. Normalisht kusarët gjen vendet më të vështira. I thot, bëjmë gati se dhe të vrasë. I thot, o ja ku e ke mandin, ja ku e ke edhe kafshët, meri, pëse të me mbrati. Mi po gjithës si sahabiu i ndërru, kër e shikon, që kjo kusarë e ka ndërmen me ebra, dhe kjo është ndërshimi mes kusarë dhe hajdutit, se kusarë do mi mund të dalin gjurë dhe vetës, kusë hajdutit vjetë shemë razë. Kër e shef me i fjallë, dhe bindë se kusarja do dhe me vrarë realisht, i thot të pakëtër më mundësot, apo më lejo se në të falë disa rekatë. Thot të falë sa të dush, po që se si më i fërdi e se i vrarë. Merë avdes, i drejtojt Allah më nushët, këtë nga kibra, fillon të më falë. Në seqden e fundin, i lutat Allah më nushët me këtë dua. Ja vëdu, ja vëdu, ja dhe l'arshin me gjithi, ja faale l'imaturi, اسالك بمنك الذي لا يضام وبنورك الذي لا يرام
وبعزك الذي لا يرى وبنورك الذي ملأ كان عرشك أن تكفيني شر هذا اللص. يا مضيف أغثني، يا مضيف أغثني، يا مضيف أغثني. Përmjet e duas është kjo, këy me i fjalë në seçtën e fundit të rekatit 4, i lutë Allahut madhështëm me shumë përgjërim. Dhe nga përmbajt e duas, del në pas se realisht a i ndjen të Zotin shumë ardhë. Ja vëdutu, ja vëdutu, ja është emri Allahut madhështëm, si me thamë, për t'i bërë istiqlab me vëdët Allah. Për t'i thonë Allahut madhështëm, më dhërot dashuri dhe mirësi dhe kutësi. Me nërgujtë. Ja dhe lë arshin me gjithë, o posidus i fronit të madhrush. Ja faale li maturin, o t'i Allah që bërë, qka të dush? Es elu ke bimurki ke ledhi la i dham, të kërkoj në emër të pushtetit tanë të pak fizuar. Ua bi izzi ke ledhi la i dham, dhe në emër të krenaris tante të pacunume. Ua binuri ke ledhi mele arkan arshin, dhe në emër të dritës tante e cila ka pushtu fronin tante, en të këfje një shërë hadhën nisë, të më mbrosh mua dhe të më largosh nga qarta ime, të keqen e këti kusari. Dhe fund e mbyllë duat me këtë emër të Allahut madhështëm, ja mudhithu e dhithni, ja mudhithu e dhithni, ja mudhithu e dhithni. Emri mudhith është emër me cilit ne i drejtohemi Allahut madhështëm për t'i kërku ndihmë në situatat vështira, në situata kritike. Dhe një nga frytet e njohjes së emrave dhe cilësive të Allahut madhështëm është që ti lutesh Zotit në momentet e caktuara me emrat e caktuara. Lidhe me këtë pa përmbyllë historinë në kontekstin e kur nuk dinë se ndonëse si i përdor emrat e Allahut madhështëm duan tënde. Shkon dikush të vizitojë një smur. Të vizitojë një smur e gjenë gjenë e kritike dhe i thotë i lutëm Allahut madhështëm en juri e në afike adaj në ahgjaj në kudretit. I lutëm Allahut madhështëm që të na bëjt të shikojmë të këty që dit e kudretit dhe të pushtetit ti. Faktikisht kjo dhe duaj e bëhet ndaj zullumqarve dhe jo ndaj të smurit. Pra ky besimtar ose ky sahabi diti ku ti përdor emra dhe cilësit Allahut madhështëm dhe këtë gjendje kritike përdor emri një Mughith. Mughith është Allahut madhështëm, emri Allahut madhështëm i cili të përgjigjet me ndihmën e tij kur ti je në gjendje kritike. Dhe këtu kuptojmë se ky sahabi i nderuar ishte e njihte Zotin mirë. E njihte Allahut madhështëm mirë. Kur ishim në fakultet në Arabi Saudite në Medinë, na tregon një nga profesorët tanë në rrugë lidhje me pasojat e shirkut dhe të mos njohje Zotin. Një anije në ditë të kuq po udhëtonte për një nga vendet e Afrikës veriore nga Arabia Saudite, pagadish arabik. Në mes të ditë konstatohet i defekt dhe shumë njerëz filluan të luten dhe të bëjnë thirrje disa varreve të mira, disa tyrbeve, disa njerëzve të vdekur. Njëri i thjeshtë që njihte Zotin mirë tha, o Zot, na fal, këta nuk të njohin ty. O Zot, me tha, këta nuk të njohin ty. Realisht njohja e Zotit, si më thanë, është letimi ai eliksiri ose shpirti i jetës besimtarit. E gjithë ibadeti jonë, nëse nuk niset dhe nuk përfundon tek njohja e Zotit, në shumë raste ka mundësi të përfundoj formal. Momentin ku ta shikosh që namazi jot, apo ku konstatosh se namazi ka filluar të kthehet në rutinë, dije se marrëdhënia jote me njohjen e Zotit nuk është aty ku duhet. Kemi filluar me fjalë ta harojmë se kush është Zoti. Ta mbyllim historinë, thotë transmetuesi Hasan Basriu, Zoti mëshiroft, momentin që e mbylli duan ky sahabi, i erdhi dikush te koka dhe i tha: "Liu." Qovë, ishte i zanë tjetër, e qoj kohë, kur pa një kalorës të mërthyjë dhe në ndamë, si në të rëndosën dhe në ndamë, me heshtë që gjithë për shpatë, me mburoj, hipur për një kalë, me heshtë me vendosër, mes dy veshve të kalit. Në distancë pak kusarin,
i shtri për dhe me shigjet më lullet balit. I tha, ku shi ti e njëri, që të dërgoj Allah më lëshëm në më shqëtu në mu. Unë tha, jam një melek i qilin të tre, apo të ka. Tha, kur ju lutë Allah më lëshëm për herë në parë, në qilin e dunjas, u dëgjua një kriz e madhë. Kur ju lutë Allah më lëshëm për herë në dytë, në qilin e dunjas, u dëgjua debati madhë, zhurë me madhe. Edhe kur ju lutë Allah më lëshëm për herë të tretë, të gjithë me lajket e qilin, ju lutën Allah më lëshëm që t'ja i japë çdo njëri prej tyre nderin e ardhjes në ndihmë për ty. Dhe këtë nderë, ma dha Allah më lëshëm mund. Këtë nderë, ma dha Allah më lëshëm mund që të vim i fjallë dhe të shqiptojnë. Transmetohet gjithashtu, se Hasan Basriu lidhë me të histori, thot, ai i cili merë abdes, dhe falë 4 rekat, falë 4 rekat, edhe i lutët Allah më lëshëm për një nevoj të ti, është e pa diskutu me thotë se Allah më lëshëm i përgjigjet, sa do e madhe, apo e vogële tjetë e aduarë. Sa do e madhe, apo e vogële tjetë, a e aduarë. Transmetohet gjithashtu se, kër pejgamberi Muhammed a.s. po falte namazën në gjemat, pas i dha selam, tha kush është aji person, e sahabët tisme, në? Kush është aji person, i cili ka thënë disa fjarë, për cilat kanë konkuru me lajket dhe Allahot më lëshëm për të shkrujit. Për të shkrujit. Kishte thot disa fjallë kër ishte ngrit nga rukume. Kër thot imam i seme Allahot i benhamide, Rabbena me leke lhamd, sahabimu kishte shtu. Hamdet këthiren, tajjimen, mubarak, fi, mil e semalati, wa mil e mërdi, wa mil e mashejti, wa shejti ba'd, e haqë më kale l'abdo, u kulli ma e leke abd, Allahumme la mani ali ma atajt, ve la muati ali ma menat, ve la i fadha gjithu në gjithu. Me i fjallë, ka që madhërim të matë për mbatë dhe kjo duaj që bërë i sahabiju pas i mundrim i shërgarëkuja, sa që edhe me lajket e qëllën këshin konkuru për të shkruit. Letë këthejemi të këposhti i temës të rohë. Qëto ka të jetosh me Zotin? Tjetosh me Zotin në do të asë më pak, e asë mësut më shumë se sa që ka fa në Allah më dhullu shumë Kur'anë, si shtë të Allah më dhullu shumë, Estaizu billah, bismillah, wa hua aqrabu i lehi min habdil varit. Dhe Allah më dhullu shumë, është më afër robit, se sa damari i qafës. Apo si shtë të Allah më dhullu shumë Kur'anë, inna Allah jahur bejnë el mërdi vë kalbihi. Allah më dhullu shumë ndërhyrë mes robit dhe zemrës ti. Pra, ka që afer është da Allah më lëshëm për robin, sa më afer se sa të marri i qafës. Pse ka përmejnë Allah më lëshëm të hamën më rritë është për të rritë? Imagine, o po të pritët kjo me i fjallë, brenda 2-3 minutave njëri vëdhesë. Allah më lëshëm është më afer robin se sa funksionit të marri. Pa e këtë të kërënorë, inë Allah jahullu bejnë në mërbi vë kalbihi, Allah më lëshëm dërhynë mes robin dhe zemrës ti. E keni parë në herë aritmin që në ndonë në prishet ritmija e zemrës, ndonë aritmin, a ndodhë ajo për kaderën e Zotit? Nuk ndodhë. Nuk ndodhë për kaderën e Zotit. A e dume që ndodhë? Nuk e dume, gjitha jo e ndodhë. Tjetër përshirë ishte për smari, vdicë, për si vdicë. Konstatu në pas autopsisë, si kishte rajë fartë. Për mirë s'ka putë në herë nga zemrës. Pra edhe kjo zemra shumë si në aspekt organik, edhe në aspekt në shpirtëror, funksionon me leje dhe Zotin. Wa hua ma akum e inu ma akum të unë, Allah më lëshëm është me ju, ku do që t'i jeni ju. Thot Allah më lëshëm, sa her që plidhe një tre veta dhe bëjë një muhabet, Allah më lëshëm është i katër. Dhe sa her plidhe një katër veta dhe bëjë një muhabet, Allah më lëshëm është i pesë. Ma shumë, apo ma pak, Allah më lëshëm e keni me fetë 6, 7, apo 100. Pra e keni pra nishë. Allah në më mëshëm. Kjo do të tjetosh me Zotin. Tjetosh me Zotin të ndirë Zotin pranë, jo në qdo sahabë, apo në qdo veprimë, po të ndirë Zotin pranë
më pranë se sa që ndjenë gjakun tante në deje tuja. Imam Ahmedi për një përshkërbure dhe thotë, Allah më mëshën si me thamë, apo ne kemi nevoj, për Allah më temër se sa që kemi nevoj për ushqimin dhe për uj, sepse nëse për ushqimin dhe për uj kemi nevoj një herë, dy herë, apo tre herë, dy për qërte dhe pëse herë, për Allah më mëshën të kemi nevoj në gjdo qasë. Të jetës tonë, në gjdo qasë. Për ta pa, për ta për uj, se sa të nevoj që me kja Allah më mëshën, e në aspektin material, mundohu që ta mbyllë dhe shkundën dhe gojën tante, edhe të rishë një, dy, apo tre minuta, si të ndihesh. Ndihesh keqë, të vëtë. Apo të mbyllë një sytë të tuj, dhe të heqët, të hecësh me nga qërët e 200 metra. 100 metra. Si të ndihesh keqë normalisht, është të pa mundur. Palo u më shumë, kulle jo me në huaj fëshe. Gjdo gjopi, kre që ndodhë, ndodhë me lejën e zonë. Gjdo me prim që ndodhë, dhe me lejën Allah më shumë. Edhe gjithë e ku bie nga qjellin tokë me lejën e zonë. Gjithka që futet në tokë, edhe del nga tokë, edhe gjithë e në qjellë, prap me lejën e zonë. Kjo gjithë shka përfshim, i vetëm i lingonëm, po edhe ato burzat e ujit, pikat e shirës, edhe ato pikat e vesës, edhe kokrat e ranës se janë në brek të beti, fluturoj me të apo zhyte për mbysën, edhe ato i dinë apo mbysën. Sepse po mos i dinte, nuk do t'ishte Zotë. Nëse Zotë do t'i mungonte, qofte dhe i grimcë, dhia, e një grimcë, dheu, Zotë nuk meriton të me uqunë Zotë. Pra me Allah mëmë se shto djetarët e Ehlus Sunnetit, dinë shkuara, Allah mëmë shumë dinë shkuara, me të gjitha detajet e elementet më thjeshtë të ditë, dinë të tashme, dinë edhe të ardhme se si do jetë. Po edhe të ardhme që s'do t'jetë, po t'kishte qenë se si do t'ishte, pra Allah më në mëshën dinë. Allah më në mëshën dinë apo dëgjohën më drejtë, edhe mi lingonën e zezë. Dëgjohën trokitje e kongove të mi lingonën së zezë, me erësirën e natës, në një shkëmë, të lëmuar, mi lingonë, e zezë, natën, pra shumë e shtirë me e konstatuar, tu e ka pëtimi. Në një shkom, po mi shkom, për qëtë lëmuar, pa edhe me qenë, si me thëmë, i pa lëmuar, si me thëmë, me gunga, ka problem, mi lingonë është e jo. Jo, mundësia e fërkimit, kam vetë mi lingonës, me shkëm, mi tjetë, mi tjetë, mi tjetë, zero. Me gjitha të atër e ndjena, më më nëshme, dhe këtër e ndjena. Dyja karakteristika të emisore të emrave të cilësive të Zotë. Pafundësia dhe përcosmëria. Si shdijet me i fjallë, emrave të cilësive të Zotë janë pafundë, sepse vetë Zotë është pafundë. Më thoni ju, më kemi të gjuhë një hadith që thotë për Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të shumë ka 99 emra, kush i mëson ata fundet të xhennet. Po, këto 99 emra i kanë këtë cilësi. Pra këtu Allah më thoshin ka përmend bashkë me cilësi. Dhe vetë hadithin nuk thotë një fjallë që janë të kufizuar. Sepse kemi shumë argumenta të tjerë me i fjallë, të cilat të gjerim pasi në thënë, që Allah më mëshmi ka emra dhe cilësit e ti të pafumë me, se petë Allah më mëshmi si pafumë. A pas në argumenta dhe të Kuranit dhe Sunetit, si me thënë, emra dhe Zotët janë pafumë. Mirë, ti mund të kërë diçka pafumë. Por mund tjetë anashike, Allah më mëshmi thotë, jo, unë e kam të përsosme. Pra Zotët ka dhije pafumë dhe ka të përsosme. Gjdo dhije ka në bedin e vetë. Urëci, menqurin e ka pa fund dhe ka të përsosme. Fuqin e ka pa fund dhe të përsosme. Forcen e ka pa fund dhe të përsosme. Risk pa fund dhe përsosme. Krijimin pa fund dhe përsosme. Shikimin, dëgjimin, menqurin e të mbrat, të dhëmën, dobin, pa fund dhe të përsosme. E gjithë kjo e bënë besimtare që farë. E bënë besimtare që ta ndjejë Allah në më dhushën pranë, do që tjetë. Pejgamberi a.s. për të lehtësu i batetin, namazin, agjerimin, në e bërë prezent këtë koncept edhe në këto adhurime. Okej, natyrshë mund të themi ne do të mjafton të urdhri i namazin për të falë, dhe duhet falë në shkëmëse, sepse ne e dim të shumë që Allah në më dhushëm e kemi pranë edhe në namaz. Jo, Pejgamberi a.s. e specifikon. Tho që farë, kur besimtare, thë në trasatimin e sahtë, kur besimtari drejtohet nga Kiblia, e ka Allah në mëndushëm balë për balë. Balë për balë. Edhe nuk shkutët Allah në mëndushëm prej robin e ti, dhe nësa shkutët robin.
Ti e ta atë tonë, si që mundet me selam vetëm, apo shkuti me zemrë, ndo shpesh me fruturoj në mas aty si me thamë, pra ne thë pega besa, se rem dy këti pranojt një djeta, një në dhe edhe, direkt të gjyës më maksimum e bifet, i namaz. Apo thë pega besa, se rem, akrabu ma e kunu l'abdu ila rabbihi, vë huve sajgjit, fë ekthiru fihi me në doa, fë kamin e një stëgjabi le kumë. Momenti kur rovi është ma afra dhe më dhushë, është momenti kur është në sejgjde, i ma afra zonit, je në sejgjde. Pra na e si në ta, shtoni doa tuja, lutje tuja, se e keni të garantu me përgjigje. Pse e keni të garantu me përgjigje? Sepse je të kulmi në nështrimit, një kosisht ke kulmi në shfrutimit. Ke kulmi në e shfrutimit. Këshu edhe për agjërimi, këshu edhe për haqë, këshu edhe për dhikri, këshu për lezimi Kurani, këshu edhe për zekatin e tira tjene mëra, për zekatin si pejgamberi a.s. thotë Allah më nëshëm i pretë sadëkat e robëve, apo dhe zekatin e robëve me dorën e ti të djahtë, dhe parë se të bindë të dora e fukarajt, bindë të dora e zonë. Edhe i merë Allah më nëshëm me djahtën e ti dhe i begatonë, edhe i rritë sadëkat e tuja ashtu si që rristi ju të voglin e dedhejes, apo dhe qingjën, apo dhe vichin. Ka përmet dedhejes, e që në radhë dhe një shumë dhe. Dhe dhe sa të vini ditë në kiametë dhe të shikoni sa dhe ka të sa mali uhudin. Dhe aty të të pysni si ka përsi Allah më shumë. Po dhe të Allah më shumë. A në 100 lekshë që i këdhanë, apo 1000 lekshë, apo një sa dhe që i këdhanë fukëraj, Allah më shumë ka prikë me djatër e ti i ka begatë u këtë. Por ta përmbyllë, një nga djetarët musliman, Muhammed Ghazali, u zote i më shirovë, të taj gjukjan, bën krahasimin mes dy qëndrimeve të kundër ta në aparencë në dukje të pejgamberit Muhammed a.s. Qëndrimin e për agimin e pejgamberit a.s. në shpelën e thorit, fëdhar thorit, kuru aratis apo bëni një grim me e Bubekrin, dhe qëndrimin e pejgamberit a.s. prap me e Bubekrin në betejën e Bedrit. Si që dim pejgamberit a.s. në shpelën e thorit, ishte vetëm me e Bubekrin. Dhe si që thuhet, shpella e thorit është shpella e vogël, nuk është shpella e madhe. Dhe ajo që tregon që shpella e thorit ishte shpella e vogël, është se pejgamberi a.s. kur u fut aty në Ebu Bekrit, i tha Ebu Bekrit, o pejgamber a.s. mjafton që në njëri prej tyre ta uli kokën të këmbëve të tij dhe ka të garantuar nëse na shef. Si që i reagimi i pejgamberit a.s. Ajo që thon çuti është se pavarësisht se pejgamberi a.s. ishte vetë. Vete me e Bubekri, ishte përbalë, ishte ushtrije dhe thimë, skuadrë, gjithë të armatosur, pejgamberi sa se mi ishte shumë i qedë. Dhe kjo qëtësi në mbihme dhe përkrahin e Zotit, sa do të nushe kështë e karatur pejgamberi sa të në, se do të përkrahin atë dhe misionin e ti, se kështë të dërgu pejgamberi për të përcilë mesajën dhe në fund, kjo e bërë pejgamberi sa se në ti thote Bubekri, ja e babekër, ma e barën këtë të nejni, Allah më thali, thuma, ba Bubekri që me ndonë për dy persona, që të tretë kanë Allahu në aspektin e ndihmës dhe përkrahjes. U qetësu e Bubekri. Në dhe Allahu Teala. Le të kalojmë tek betejë e Bedrit. Në betejën e Bedrit, pejgamberi sa se ishte me ushtri. Ishte me ushtri. Ushtarët me fjalë muslimanë ishte të armatosur, pavarësisht se ishin tre herë më pak se politeistët. Ama pejgamberi ishte me ushtri. Ndërkohë që në shpellën e thorit ishte si. Në shpellën e thorit pejgamberi sa se ishte vetë. Transmetohet se pejgamberi a.s. në betejën e Bedrit nuk është pa në herë të këmbulli në dua si në atë moment. Po mirë pejgamberi a.s. në shpellën e thorit ishe vetë, ishe shumë i qenë. Po këtu qëne? Pse ka që i trishtu dhe ka që këmbullës në dua? Thot për djetarën dëru, thot qka ku kryesor, sepse pejgamberi a.s. këmbullëte në dua, ka shumë të në funit është interpretimë, është se pejgamberi a.s. kishte frikë se mos sahabët e ti në moment caktu do të harojnë me i fedhe, do të mbështeten forcës vetë dhe do të mendojnë se forca ose që me dhamë triumfi dhe fitore do t'ju vinë nga shpatat e tyre dhe jo nga Zotë i Gjithësisë. Dhe kjo e bënë pejgamberi s.a.s. mos hiqte dorë me i fedhe nga duaja t'i lutë atë Allah më që t'ju jami sukses. Dhe Allah më nushë me qëtësoj pejgamberi s.a.s. Si që thotë Allah Madhushmë prane, kur ju mi i lutë të shëllë Allah Madhushmë, i lutë të shëllë Allah Madhushmë me këmgullje, dhe Allah Madhushmë ju më bështetë ju me një mi me lahike.
dhe ju tha me lekeve çfar, godisti politeistën në qafat e tyre dhe në gishtën e tyre, në mozat e gishtave. Po çnen mozat e gishtave, që tishtë si argument që kjo është godit e me lekeve. Se njeriu në luftë nuk është përqendruar tek mozat e gishtave. Kurse me lekeve ishin precizë, se dhe aty e kuptuan që kanë marrë pjesë edhe me lekeve. Dhe ky ishte një mësim shumë i mirë për sahabët, por të thanë atyre kujdes, shkaqet materiale duhet të zbatoni se është urdhër i Zotit, por mos haroni se zbatimi i shkaqeve është ibadet, duhet të zbatoni se ka thënë Zoti, se ndihma dhe përkraja e Zotit vjen kur ti zbaton shkaqet maksimalisht, por ja kërkon dhe e prejtë ndihmën dhe suksesin për Allahut më dhushëm, për Allahut më dhushëm, edhe po e lenjohen nëse ti në ke humë, por një kohë si, momenti kër njëri u fillon adhuron shkaqet, dhe fillon të mbështetet shkaqeve, e ka humë ndihmën dhe përkrajën e Zotit, e ka humë ndihmën dhe përkrajën e Allahut më dhushëm. I lutëm Allahut më dhushëm që në bëj që realisht, si me thamë, qëto sekundë tonë ta kalem të përjetume me Zotit. Çdo minutë tonë ta jetojmë me Zotin, çdo ditë tonë ta jetojmë me Zotin, çdo javë dhe çdo kohë me fjalët ta bëjmë për Zotin dhe për tek Zoti. Siç thot Allahu më shumë kur'an, kul estaeu bi la bismillah, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Thuaj namazin kurbanim, jo vetëm kaj, jeta ime dhe vdekja ime. Tu Allahu më shumë ka përmend çfarë? Dy element specifik. Namazin dhe kurbanin, po çfarë, për të thamë besimtarë kujdes, adhurimi nuk është vetëm namazin dhe kurbanin, çdo minutë e jetës e besimtarit ka mundësi me qenë ibadet, madje çdo sekondë. Për thamë një herë, e Allahu Muhammedi Rasulullah, sa sekonda duhet? Gjysmë sekondi. Po ta mbasë që më do, mikrona vetë gjysmë sekondi. A i gjysmë sekondi ka. Jeta ime dhe vdekja ime jam vetëm për Allahun domosht. Edhe për këtu jam urdhëruar edhe unë i pari muslimanëve. Por ti nuk ulëm kësaj bisede, Sufjan Thaurimi thot kështu, nëse njeriu thot, na pra njeriu është i përbërë nga ditë, javë, muaj dhe vite. Edhe çdo ditë me një fjalë që hikën, apo çdo një prej elementeve kohor hikën, kur hikën, se do hikën një pjesë e njeriu. Dhe dikush tjetër thot, nëse do ta kishim marrë njeriu dhe do ta kishim shtri, do kishim arritur me shtrin kohë. Edhe ta ndajmë në segmente përputhje të ditëve të tij që jeton, i bie që për çdo ditë që hikën, hikën një pjesë e njeriu. Pra dhe i lutë nga Allahu Madhëruar që çdo sekond jetës tonë ta jetojmë me Zotin dhe për Zotin dhe ta mbyllim jetën tonë me imanin e plotë. Hadhu sallallahu alaihi wa sallam ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Edhe një herë falenderoj imamin tuaj për ftesën. Zoti ju shpëtoj nga të tjera edhe në këtë kohë në kushtin. Edhe për momentin tuaj selam. Në mbyllje të temës sot e falenderoj Hoxhën Sabahudin Jashari, Zoti e nderoft, neve gjithmonë kemi bërë dua për ata cilët në respektu edhe janë mundu dhe me thënë që me në tregu diçka në të pe e madhe. Edhe sot me lene Allahu Gjeleshanu, do t'i lutemi Zotit gjithë bashku që Zotit i japi hapsira pa fund këti tjersi dhe këti vlajt ton, që të shpërndaj fejnë Allahu Gjeleshanu edhe më shumë se që të shpërndaj e duhet se pe për hajër dhe për njërsi edhe më shumë se që ka qenë dhe rjusat. E lusë Allahu Gjeleshanu që t'i fali ati edhe juve dhe gjithë e zbashku në mirësi në këtë jetë, në jetën tjetër, juve, familjeve t'juja, të këfmijet, të gjithë shka të pasurit e juja, të gjithë punë, pra që juve dhe vërë të tjetër dhe jetën tjetër më të mirë edhe më të bukur edhe më të mundur. E lusë Allahu Gjeleshanu në fali të gjithë dhe si që jemi, Zotë ju ndërovë gjithë, Zotë ju ndërovë të dhe hoxën, të ejtën tjetër në shatë, pra jemi basë në mazit të akshamit me hoxalar tjetë tëftuar, Zotë ju ndërovë të gjithëve, wa sallallahu ala sejidina Muhammed.